Toka nuk gjen qetësi, sërish lëkundi e tërmeti në vendin tonë. Një lëkundi e tërmeti është regjistruar mëngjesin e sotëm rreth orës 6:56 në zonën e Durrësit dhe Tiranës. Tërmeti ka qenë me magnitud 3.2 të shkallës Richter. Epicendra e tërmetit është regjistruar në detin Adriatik 36 km në veri perëndim të Tiranës. Sipas qytetarëve që kanë komentuar në aplikacionin MSC, lëkundja ka qenë lehtë. Deri më tani nuk raportohen dëme materiale. Që prej tërmeteve të fuqishëm të shtatorit dhe nëntorit të vitit kaluar vendyn, është përshkruar nga mira pas goditje që si pas ekspertve janë tërësisht normale.